Uroj që kjo fest të jetë e begate, të gjej me tryezat plot. Të gjithë ju që keni më tepër mundësi, hidhini sytë me dashuri tek personat që kanë nevojë, që edhe ata të gëzojnë siç duhet sot. Gjatë gjithë muajit dhjetor, së bashku me Idën, kemi prezantuar receta të lloj-llojshme, të pafundme se si tryeza festive të jetë plot me shije, e bukur dhe me atmosferë. Jemi në këndin e dashur të shtëpisë tonë, te kuzhina, dhe ju prezantoj edhe këtë mëngjes me Idën, e cila sot duket e mahnitshme. Mirëmëngjes, Ida. Mirëmëngjes, Bruna. Gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar. Uroj gjitha ambisave, gjithë ndjekësve tanë, gëzuar Krishtlindjen, uroj shëndet edhe dashuri. Ida, e feston në familjen tënde Krishtlindjen? E feston, po, e feston. Ti e muslimane? Po, por që e vogël më ka pëlqyer më shumë feja ortodokse dhe ritualet që ka feja ortodokse më kanë pëlqyer, nuk e di pse, më kanë tërhequr më shumë. Edhe gjithmonë i kemi festuar. Bukur. Në shtëpi, po bashkëshorti ortodoks, po. I krishterë. Edhe për sa kohë kemi qëndruar në Greqi, detyrimisht i kemi festuar. Dhe atje pavarësisht se unë gjithmonë vija për festa në Shqipëri. Do të thënë Krishtlindjen e kisha në Shqipëri në vitet që isha në shkollë. Pastaj vitet që ndejnim bashk. Isha atje. Po, dhe i ke jetuar bukur edhe me gjithë atmosferën e jashtëzakonshme që festohen në shtetin fqinj në Greqi. Por edhe ne këtu i festojmë të gjithë. Thelbi i festës është dashuria, të tregojmë mirësi. E për këtë arsye edhe në fillim të takimit të sotëm, unë doja që ta rikthenim edhe njëherë vëmendjen tek zanafila e të gjitha simbolikave të festës për të festuar ashtu siç duhet. Dhe nuk ka fest pa tryezë. Pikërisht. Dhe unë për sot, Bruna, kam zgjedhur një recetë. Po? Të cilën ma ka dhënë ndihmësia ime që kam këtu, shpresa që është katolike nga Tropoja dhe më dha një recetë tradicionale të lakrorit që bëjnë katolikët e Veriut. Ta ndajmë këtë recetë kaq të mirë, këtë recetë kaq të veçantë që më bëri shumë përshtypje dhe prandaj më dhe me dëshirë më të madhe dua ta tregoj. Bukur shumë, më vjen shumë mirë që zonja që na asiston çdo ditë për të qenë kaq të organizuar në planin ton të punës. Pra, e kam krahun e djathtë, se shkau i djathtë i djathtë. I peshon të gjithë përbërësit, i vendos bukur në tryezë. E falenderojmë dhe e përshëndesim zonjën Shpresa që ja i ka përgatitur edhe sot. Sot ide se çfarë të gatuajmë për emisionin ton special të datës 25 dhjetor. Do të gatuajmë një lakror, atëre përbërësit janë për është lakror, po, është lakror me ara dhe me kungull, me kungull portokalli që ne kishim ruajtur që nga Halloweeni, dhe e kishim kastile dita, dhe këtu kam 200 gram kungull të zjerë, kungull ishtë i zjerë, ka dhe pak ujë brënda, dhe më thënë si të zjerët, i lë dhe pak ujë dhe e bëjmë pure. Këtu kam 300 gram ara, dhe këto 300 gram ara, po t'i shifni, janë të grira shumimët, janë të bluara, po, dhe të këto arat ne do të shtojmë ujë. Do të shtojmë ujë tani, këtu kemi një gotë me ujë dhe është ujë vakët. Ujë që e duron edhe gishti, si që zjet kosi, qumshti, që duhet ta duroj tjetë, ashtë në zetë sa ta duroj gishti, ashtu është dhe për ujin. Dhe procesi është që ne shtojmë ujë pak e nga pak dhe e shtypi me lugë. E shtypi me lugë deri sa të bëjmë një mas të njëshur. Që të bëhet një këshu me lugë në muret e tasit. Dhe të dali një mas e njëshur. Këtu pastaj të kjo mas do të shtojmë edhe shëqerin, kam shëqerin këtu, kam dhe qumësht, edhe kungullin dhe më pas petët, tu atregoj petët, i kam hapur këtu dhe janë këto petët. Duhen këto petët e pjekura, që i ka bler vetë shpresa se ka duhen me më gjej vetë i tash, se ti marrë gabim. Por zonjat, në qofë se dëshirojnë ti hapin vetë petët, ti bëjnë vetë petët, ti pjekin në sobën e drurit, do kështë që një dalja. E imaginoj edhe... Kjo më zgjon pak nostalgjin dhe kujtimet e fëmjërisë time, kur gjyshja edhe mamë ime bënin pikërisht kështu. Ne kemi tradicional një mesnikun. Po, mesnikun. Dhe sa po the petë duhen të pjekura, me njëherë ajo recet me erdi ndërmënd. Ndërsa këtë recet që Ida po e gatuan sot, e kam shijuar në një restorant agroturizmi në zonën e Veriut të Shqipërisë, edhe është një lakror që duhet ta përgatisni domosdo. Pak përbërës janë edhe sot, shpejt e shpejt me petë të gatshme, mund të realizoni e të vendosni në tryezën e festës. I shohim të gjithë përbërësit grafikisht për lakrorin e Veriut me kungull dhe ara. Na duhen 500 gram petë, 300 gram ara, një gotë ujë vakët, 300 ml qumësht, 200 gram sheqer, 200 gram kungull vjeshte,
6 lugë gjele, vaj ulliri dhe pak kryp. Sa të përgatitësh masën, Ida? Shkojmë me një hapësirë publicitare dhe rikthehemi e tregojmë në detaje se si e gatuajmë këtë recetë. Shumë mirë. Mrekulli. Në kuzhinë me Idën që duket e mahnitshme sot dhe po përgatit një recetë tradicionale. Atëherë, 300 gram arat, të cilat i grim dhe i blojmë imët në grirës, i shtojmë një gotë ujë të vakët, aq sa ta duroj gishti, siç bëjmë me qumshtin kur e zëm kos. Dhe aty pastaj shtojmë sheqer, shtojmë 6 lugë vaj, shtojmë qumësht, qumështin në temperaturën e ambientit dhe 200 gram kungull, të cilin e kemi zjerë me pak ujë, domethënë i kemi lënë pak ujë, e kemi zjerë dhe e kemi shtypur, e kemi bërë pure. Dhe kemi aty 500 gram pet, një paketi me pet, dhe petët tani, e trazojmë këtë mirë, dhe petët do t'i kalojmë një nga një këtu te kjo masa, si që kam bërë unë me këto petët. Tavën e lujmë me vaj dhe i kalojmë një nga një. Petët janë pak të forta, se thajen edhe nga ajri. Po, përveç asaj edhe janë të pjekura, po nuk janë ato petët e pa pjekura dhe shumë të holla. Janë pak më të plota këto petë. Edhe nëse na thyet, nuk ka gjë, sepse e vendosim mbi petët këtu. E shikon? Ja ta afër. Direkt këtu. Shumë i veçantë si byrek, shumë i lezetshëm. Pra, duen zhytur të gjitha petët, një nga një, tek masa e përftuar. Po, ja. Dhe pastaj do të vendosim në pjekje në 180 gradë, për, dhe më dhënë, derisa të marri një ngjyrë të artë në kafe nga lartë. 180 gradë të pishet avash-avash, që të pishen petët mirë edhe nga brënda, me qumshtin, me arat, me kungullin. Pra të gjithë përbërësit. Ida, po çfarë mendon nutricionistja Brikena Xhixha për këtë recetë? Cilat janë vlerat që marrin përmes kësaj recete? Edhe pse kemi thënë që gjatë muajit dhjetor, po e mbyllim njërin sy për kalorit. Po pra. Përshëndetje. Pa filluar me recetën e ditës së sotme, sigurisht në ditët festive, unë do ta nis me një urim për të gjithë shqiptarët. Uroj festa të mbara, shëndet, mbarësi një vit i mbar ku të gjithë jemi të dashur me njëri tjetrin, të përqafuar dhe sa më harmonie dhe gëzim në familjet tona përgjatë gjithë kohës dhe vitit që na prim përpara. Receta e ditës së sotme, duke qenë një recetë festive, ne kemi kombinuar lakrorin, byrekun e veriut, ku është kungulli me qumësht, me arra, sheqer, dhe na vjen një recetë që në densitet kalorik, ku unë atje e kam merakun, na rri për pjesëtarët e familjes, ku do të llogarisim 4-5 pjesëtarët e familjes, jo në një nivel shumë të lartë. Duhet kemi parasysh për frutat e thata unë llogaris gjithmonë 30 gram frutat e thata për një person në ditë. Të tregojmë të zgjuar ku këmbanat e alarmit gjithmonë na ndizen në këto ditët e festave, është në rast se ne kemi konsumuar këtë byrekun festiv në vaktin e drekës, të mos konsumojmë mbëlsirën direkt mbas vaktit. Të tipin që se kemi konsumuar mishin, byrekun, salatën, perimet që ambisat kanë vendosur në shtëpi, ne duam të marrim mbëlsirën 2-3 orë mbrapa që ta bëjmë si mes vakt, që se nuk janë ditët që ne duam të mbajmë dietën, ose nëse kemi marr panetonën, ta konsumojmë 2-3 orë mbrapa që ta kryejmë si mes vakt, që densiteti kalorik të mos na rrisë ai shumë sheqerin sa ne të fillojmë të depozitojmë. Gjithmonë unë e kam thënë këtë që ne kuptojmë kur kemi tepruar kalorit, kur na jep ajo të ndjesinë e lodhjes të përgjumjes vakti. Kështu që gjithmonë ju lutem në këtë ditë me kujdes është të ndajmë vaktet pa përzgjedhur llojet, por sasitë e ushqimeve në një harë kohor më të gjatë. Pastaj byreku për shije dhe për përzierje është fantastik. Gjithë të mirat ju uroj. Gëzuar Krishtlindjen, Brikena, dhe uroj të jetë e bekuar edhe për ty. Të falenderoj shumë për gjithë informacionet që na ke përcjell. I ke shtuar shumë vlerë kuzhinës tonë. Ida është në petën e fundit. Jam në petën e fundit. E ja. Sa i mirë duhet të jetë ky byrek që propozove sot? Dhe jo vetëm i mirë, por duhet të dalë edhe shumë i bukur, sepse ka këto ngjyrat, ka ngjyrën e kungullit, kjo është peta e fundit, ka vendosë këshu.
Edhe më duket i thjesht për të realizuar. Po, i thjesht për të realizuar, edhe duhet jetë edhe shumë i shishëm, kështu që unë ju ftoj që ta përgatisni, ka shkollaj sa bëhet, dhe ju ftoj edhe që jo vetëm për datën 25, por ta përgatisni edhe në ditë të tjera, edhe në fundjavë, jashtoj edhe këtë me që kemi këtu. Po, pa tjetër. Dhe ja ku është? Byreku i cili e ka vajnë brënda, ka arat, ka kungullin, dhe shia, ka dhe sheqerin, dhe shia e byrekut me arat dhe me kungull, dihet që është shumë shumë e mirë, është fantastike. Dhe si thot Ida, është një recetë fantastike, ta përgatisni sot ose në ditët në vijim, i shohim edhe një herë të gjithë përbërësit që na u nevojitëm për të gatuar lakrorin e veriut me kungull dhe arra. Ju mbetet vetëm që ta përgatisni në shtëpi sepse ishte një recetë kaq e thjeshtë edhe për ne të rejat, që nuk kemi eksperimentuar ndoshta shumë me recetat tradicionale, mund ta realizojmë në perfeksion këtë recetë. Tashmë do të kaloj në furrë, do të kaloj në furrë, po, me 180 gradë për afërsisht i donja 35 minuta, 40 minuta, por ne do ta shikojmë sa të marrë një ngjyrë të artë në të kuqërim, po, aty do ta heqim, duket byreku kur bëhet. Sigurisht, edhe shtëpia merr atë aromën e mirë, aromën e festës. Pastaj, do të duhet të mendoni për mënyrën se si do të servirni. Unë të doja që të shihni një material i cili na tregon disa alternativa se si tryezën mund të bëni kaq të këndshme të bukur, vetëm duke palosur pecetat në mënyrat të ndryshme. Shenjtëria që bart Krishtlindja gëzon zemrat e çdo besimtari. Elona Sekja, e famshme përmes blogut të saj My Sweet Home, propozon disa mënyra simpatike për palosjen e pecetave që gjithçka të jetë e kuruar deri në detaje në shtrimin e tryezës. Sikurse i shikoni edhe ju, sapo kam filluar përgatitjet e para për natën e Krishtlindjeve, më duket sikur unë gëzoj më shumë se sa fëmijët e vegjël. Jam totalisht e përfshir nga atmosfera e Krishtlindjes. Kjo është palosja e parë që unë dua t'ju tregoj. Është shumë interesante, jashtëzakonisht e thjesht për të palosur dhe do shikoni në fund një trëndafil të kuq. Atëherë fillojmë me njëherë me palosjen. Voilà, një trëndafil i kush që do zbukuroj pjatën tëmë. Kjo është metoda e dytë e palosjes dhe do të ngjaj eksaktësisht kështu si kjo fjongo. Fillojmë me një herë, atëherë e hapim pecetën, e palosim në këtë mënyrë. Një fjongo. Kjo është metoda e tretë e palosjes, është shumë shik edhe normalisht pak më sofistikuar. Dhe këtu do vendosim e radhë pirunin, lugën, fikën. Jemi në metodën numër 4 të palosjes së picetave. Atër e marim picetën e hapën, e palosim në formën e saj të rregull dhe e përthyem në këtë formë. Sërish do na duhet një kapse. Kapset mund t'i përzgjedhim sipas dëshirës ose ngjyrave që na përshtaten më shumë dekorin e tavolinës që kemi përzgjedhur për natën e festës. Atëherë, këtu mund të vendosim me radhë aksesorët, lugën, thikën, pironin, e ngjan shumë interesante. Kjo është edhe metoda e fundit e palosjes së picetave. Kam menduar një bredh, meqense është edhe festa e Krishtlindjes,
Mendoj që do një gjaj shumë bukur e servirur në tavolinën e natës së Krishtlindjeve. Kështu që po ja u tregojmë një herë, është shumë e thjeshtë për të palosur normalisht, siç palosen pecetat në formën e tyre. Atëherë fillojmë me radhë dhe i kthejmë anët e pecetës, duke ruajtur një distancë shumë të vogël nga njëra tjetra në këtë mënyrë. Thjesht duhet të mbajmë mend radhën e veprimit, domethënë. Është shumë e thjeshtë, jashtëzakonisht e thjeshtë. Thjesht duhet të fokusohemi tek radha, se si duhet t'i palosim pjesët e pecetës. E, ja, një bredh i vogël krishtlindjesh. Shpresoj të ketë pëlqyer. Shumë dhe sa thjesht. Ida, kam një kuriozitet. A je kaq e zonja në shtrimin e tryezës sa je në realizimin e kaq shumë recetave? Unë kam një gjë. Më pëlqejnë shumë, po të shikosh edhe pjatat që kam në shtëpi, nuk është se kam servise, do më thëmë maksimumi kam e 4 pjata, më pëlqejnë të kem pjatat të ndryshme dhe kryesisht mesore, dhe fokusohem gjithmonë t'i kem ato pjatat me ngjyrat lezetshme për mesore, sidomos tani që i kam me temën e Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, dhe i kam ngjyra. Dhe më pëlqen të kem larmishmërinë në tavolinë, të kem ngjyra të ndryshme, se sa të kem këtë uniformën. E kemi kuptuar, pra pika e fortë e Idës mbeten në recetat e shishme të mrekullueshme që realizohen shumë thjesht dhe lehtë. Dhe në qoftë se dëshironi që tryeza juaj e festës të jetë e larmishme, me shije, mund të referoheni recetave që Ida ka gatuar gjatë gjithë muajit dhjetor, por do të vijojmë edhe në ditët e tjera deri në datën 31, ju do të merrni ide dhe jam e sigurt se këto receta do të befasojnë të gjithë anëtarët e familjes. Do t'ju pyesin në qoftë se i keni gatuar vetë apo i keni porositur në restorant. Ida, gëzuar festën. Gëzuar edhe ty. Kalosh sa më bukur edhe ju uroj të kaloni sa më bukur sot. Përshëndetemi këtu me Idën nga këndi ynë i kuzhinës, por takohemi sërish sepse në salonin tonë do të ketë shumë energji e adrenalinë.